është e gjatë dhe shumë e mundimshme rruga drejt dijes dhe universitetit, pasi studentëve u duhet të përvetësojnë mira kapituj të shumë lëndëve. Por, kjo rrugë e mundimshme drejt diplomimit bëhet akoma më e gjatë dhe thuajse e pakalueshme, kur vetë rruga që të çon drejt universitetit është plot gropa dhe baltë. Ky është segment rrugor me përmasa superstrate, por me një pafundësi të çarash dhe gropash, të cilët studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit janë të detyruar t'i përshkojnë çdo ditë. Sigurisht që bashkëvuajtës me këta student janë edhe banorët e shumë të dy lagjeve të Durrësit, me numër 18 dhe 15. Ndërsa është një rrugë universiteti, si mund të rrugtohet në këtë lloj rrugë me studenta? Ajo është e gjitha, domethënë, tu nuk vend dorë njerëj, as nuk interesohet njerëj, gropa, llaç, dynjaja, këtu është pislliçe, gjithan nga më të ndryshmet. Prej sa kohësh e vuani këtë realitet? Po të paktën ka një vit e gjysmë, domethënë, se ushtru një herë kjo rruga dhe u prish dhe nuk vuni dorë njerëj fare më këtu. A ja keni bërë publik shqetësimin tuaj bashkisë? Po e kemi bërë disa herë, po nuk interesohet as njerëj fare këtu. I shërben gjithë poplit kjo, nuk është se veç për universitetin, por gjithë poplit dhe në radhë parë është dhe një diçka një rrugë, domethënë që ka shumë lëvizje, nuk është se është një rrugë të shisosh bo kjo rrugë o pish, domethënë s'ka as një vjet domethënë si të thuish o pish sa u punu o pish, domethënë do vazhdu nga këtu që ishte po në fillim o pish komplet. Ja si pa shifti dhe vetë. Po rruga do më thonë që del në universitet edhe është rrugë kryesore do më thonë që vinë do më thonë kalin makinat e rronë dhe gjitha. Farë kërkoni nga bashkia? Të shimi a vazhdu bashkia nga fillimi i bie ka punë shumë, po mirë do ishte ta kishin punu të amon rrugën. Unë për thëmë me këte rrugë që ashtë tashi nuk shkohet në universitet. Universiteti jashtë lojet. Me këte rrugë shkohet në zonë qire shkollës në baltë. Pra ne u them këte që pushtetit vedur, qeveria që janë sot, që ka premtu që do bëj rrugë, do bëj shkolla, do bëj spitali tjera në Lebosh, nga gjitha, ajo është përbana zionë. Pra ne u them që ti vem punë njërzit, ashtu edhe, bëjnë rrugët, shkojnë finë shkollë, më të lagën, ashtu edhe të mësëjnë. Prej sa kohë është vjonë kjo situatë? Kjo ma 2 vjetë, kjo asë 6 muaj s'ka nejë. A 6 muaj s'ka një rregull, mërën e kushteve që kërkohen sot. Nëse për studentët është e gjatë dhe shumë e mundimshme rruga drejt universitetit, për këta banor, vion të jetë pa fund të gjatë rruga drejt integrimit në jetën e Durrësit urban. Të gjithë këtu janë të zhgënjur me mënyrën se si keq menaxhohen taksat vendore, të cilat në këtë rast nuk përkthehen në shërbime për komunitetin dhe në investime në infrastrukturë.